Kryeministri Ramush Haradinaj bashkë me ministrin e shëndetësisë Uran Ismaili në mëngjes në klinikën e kirurgjisë zhvilluan takim me drejtorin e përgjithshëm të shërbimit spitalor dhe klinik universitar të Kosovës Cur Gjocaj. Haradinaj, duke mos dhënë detaje se për çka kanë diskutuar me udhëheqjen e këtij institucioni shëndetësor, tha se shëndetësia në Kosovë ka defekte të caktuara, të cilat do të zgjidhen me angazhim politik dhe institucional. Personeli mjekësor vërtet bojnë punë mundimshme të shtirë, edhe janë herojt e Kosovës. Ajo që na motivon edhe arsyeja pse jemi këtu, mendojmë se po ashtu ka defekte caktuame. Sot besoj që e kemi arrit një dakordim që do të ballafaqohemi me këto defekte së bashku. Ndërsa ministri i shëndetësisë Uran Ismaili tha se do të përpiqen që të rregullojnë sa më shpejt që është e mundur problemet e shumta të evidentuara në shëndetësi. Natyrisht kjo nënkupton që ne do të marrim përgjegjësitë tona, por edhe gjithë sektori shëndetësisë merr përgjegjësitë e veta të rrisë llogaridhënien, transparencën, menaxhimin më të mirë, që të kemi shërbime më të mira. Probleme ka të shumta, por do të jemi përballë tyre, do t'i zgjidhim në një kohë shumë të shpejtë, ta quaj natyrisht duke marrë parasysh problemet janë për disa vite, por vullneti është. Kryeministri Haradinaj dhe ministri i shëndetësisë Ismaili nuk thanë asgjë në lidhje me vdekjet e dyshimta të pacientëve ditë më parë në qendrën klinike universitare. Kjo është hera e dytë që Haradinaj ka vizituar këtë qendër prej se ka marrë postin e kryeministrit.